Punojnë si të administratës shtetërore do të zgjedhin vetë se kur do të paraqiten në punë, në orën 7 të mëngjesit, 8 apo edhe më vonë. Për këtë qëllim janë miratuar dhe ndryshimet përkatëse që do të ndjek stafi në çdo strukturë. Parashikohet për herë të parë në organizacion koncepti i orëve fleksibël të punës, me qëllim jo vetëm optimizimin e gjithë procesit të menaxhimit të burimeve njerëzore në administratën publike, por gjithashtu edhe për të garantuar një balans më të mirë midis punës dhe jetës private të gjithë punonjësve brenda administratës shtetërore. Madje mund të largohen në të kthehen për të zgjidhur situata të ndryshme. Që kozgjatja ditore e punës mbetet e njëjtë, pra nga e hëna në të njëjtën 8 orë 30 minuta, ndërsa ditën e premte 6 orë, punojësit e administratës publike mund të zgjidhin që ta nisin ditën e tyre të punës më herët, dhe përfundojnë më herët, ose ta nisin më vonë dhe përfundojnë më vonë, duke garantuar që të gjithë punojësit janë prezent në zyrat e tyre në një fashë orare nga ora 9:30 deri në 15:30 nga e hëna deri të njëjtën dhe nga ora 9:30 deri në ora 1 ditën e premte. Kushti i prezencës së domosdoshme fizike është një fashë 6 orarshe. Pikërisht për të garantuar të gjithëve atyre që duan që të shoqërojnë fëmijët në shkolle, në kopshte dhe në qerdhe, pikërisht me qëllimin për të garantuar një mjedis pune shumë më miqësor. Si pasojë ndryshimeve të kodit të punës, për ta janë shtuar edhe 2 ditë në lejen vjetore. Është përcaktuar shprehimisht që kozgjatja vjetore e pushimeve është 22 ditë pune, ku janë shtuar gjithashtu edhe 2 ditë ekstra pune pushim për të gjithë punonjësit. Vendimi sipas deklaratës zyrtare është marrë për të krijuar një ambient sa më të mirë në punë.